Kam plajsin të ndaj këtë pjesë dhe këtë ambient me zotin Arben Ristani, ish deputet, ish kryetari Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, ka shumë poste që keni mbajtur, mirë se erdhët, faleminderit që jeni me ne në studio. Mirë se u gjeta. Zoti Ristani, më lejoni ta nismë një pyetje të drejtë për drejtë në lidhje me rolin, pozicionin ose vendin tuaj aktual në Partinë Demokratike. Pra, çfarë po bën zoti Ristani, çfarë funksioni mund t'i vëjë vetë zoti Ristani përveç se kontribues në vitin që kemi diskutuar? Pjesë kryesisë Partisë Demokratike dhe në krye të gjykatës partisë apo komisionit apelimit. Ndërkohë, zoti Ristani, ju së bashku me disa figura të tjera që pas marrjes së domosdoshmë të zotit Basha të Partisë Demokratike, ishit disi kritik për mënyrën se si po organizoi kjo forcë politike dhe çfarë po ndodhte më tej. Disa nuk u rikthyen, ju jeni ndër ata që po themi i keni shkrirë pak ato akujt. Ka ndryshuar zoti Basha apo keni ndryshuar ju? Marrëdhënia ime me kryetarin e partisë apo me strukturën e partisë ka qenë korrekte dhe në linjën e saj normale. Kritikat janë pjesë e zërit të gjithë së cilit kur ndjen që ka diçka për të thënë, kur mendon që diçka mund të bëhet më ndryshe apo më mirë. Kjo që është pjesë e politikës, është pjesë e qenies në një parti politike. Ne nuk jemi ushtar dhe nuk jemi në rriesht. Sot jeni kënaqur me leadershipin e Bashës? Sot kemi përballë Ramën, jemi shumë afër zgjedhjeve dhe të gjithë jemi të mobilizuar të fitojmë betejën që kemi përpara. Nuk është ky momenti për të u çfokusuar, për të dalë nga fokusi. Fokusi në këtë moment është betejë politike kundër kësaj qeverie dhe këtij kryeministri i cili përdit po çon vendin në zgrip. Jeni në kryet gjykatës së Partisë Demokratike, ju e thatë shumë mirë në nisje të kësaj bisede zoti Ristani, ndërkohë ka nisur ta lidhim pak edhe me garën dhe me procesin që ka nisur për kandidatët. Kjo gjykatë, pavarësisht se ka një komision vlerësues, është dakord me çdo kandidat që është përjashtuar nga lista? Disa kanë reaguar dhe kanë thënë ne u larguam se folëm kundër, po themi, partisë, folëm kundër kryedemokratit, siç ju thatë, këto janë kritika normale. Së pari, ky proces nuk është në kompetencat e gjykatës. Gjykimi më shumë se sa atëherë gjykimi është i pavarur, gjykimi është personal, atëherë nuk jo për funksionin. Këtë pyetje doni të bëni. Atëherë procesi është ngritur mbi bazën e propozimeve që vinin nga baza. U ngrit një komision seleksionimi për të bërë një seleksionim të kandidatëve dhe praktikisht u menduar sepse partia nonse ka një mori kandidaturash për funksionet e larta drejtuese, qoftë partisë po të shtetit në nesër në pushtet, u bë një ndarje midis atyre që do të kalonin këtë fazën e parë dhe që do të ishin kandidatura për të qenë deputet, dhe atyre që nuk do të kalonin këtë fazë të parë, pra që nuk do të ishin në garën për deputet, por që do të jenë nesër në garën për pushtetet të tjera që do të administroj PD-ja në pushtet. Sigurisht që kandidaturat ishin të shumta, rreth mbi 3.000, rreth 4.000, dhe presupozohet që ne do të marrim 70 apo 70. Pra nuk mund të futeshin të gjithë së qoftë. Sigurisht dikush do të seleksionoj në këtë loj. Diskrecioni për këtë seleksionim në këtë fazë ju la këtij komisioni, i cili do të aprofundoj punën e tij me një, besoj të shikojmë deri në fund, po ndoshta një 250 apo 300 të gjithë këtyre kësaj katërmishe, dhe më pas do të vazhdojë seleksionimi plot deri në listën përfundimtare, e cila do të vendoset nga kryesia e Partisë Demokratike dhe nga Këshilli Kombëtar. Për të rikthyer edhe një herë aty ku e nisëm që më pas të vim tek aktualiteti politik. E ka menduar zoti Ristani ndonjëherë largimin përfundimtar nga Partia Demokratike? Po, kjo është pyetje që nëse me që e bëtë, po e ja përgjigjen, jo, nuk e kam menduar. Nuk e ke menduar? Jo, sigurisht jo. Sepse ka të tjerë që kanë qenë kritikë si ju dhe janë larguar në këtë kontekst se kisha për atë grupin e fillimit. Unë e kam të lidhur jetën me Partinë Demokratike. Pavarësisht se kush e drejton. Që kur leadershipet janë tjetër gjë, problemi është që ajo baza është partia. Leadershipet do shkojnë e do vinë, kjo është jeta një partie, kështu shkon. Dhe unë jam lidhë që nga që mas 90-s, domethënë që nga demonstratat e studenteve të fillimit, krijimin e Partisë Demokratike,
Pra, kam qenë që ditë të para dhe nuk jam shkëputur asnjë ditë, pavarësisht se mund kem qenë apo mund mos kem qenë dakord me ide të caktuara, në momente të caktuara apo me veprime të caktuara në po un besoj shumë që kjo dhe duhet, kjo është ajo që kërkohet, që të ketë rrahje mendimesh, të ketë domethënë se cili duhet të tërheqim njëri tjetrin për të bërë më të mirën dhe për të shkuar përpara. E drejtë. Zoti Ristani, do të rikthehemi pak tek situata aktuale. Këshilli politik ka miratuar një tjetër draft i cili duket se koalicionet parazgjedhore tani më i kanë ndaluar dhe nuk e di se çfarë mund të bëjë Partia Demokratike për ta kthyer pas këtë situatë. Edhe si konstitucionalist, ish kryetari i Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, po më pas edhe tek ndikimi tek forca juaj politike. Sa mund t'ju dëmtojë ky vendim? Ka një gjë që duhet bërë qartë për publikun. Opozita në përgjithësi detyrën e parë të sajën ka që të bëj publike dhe të bëj të njohura për shqiptarët ato që po ndodhin. Të denoncojë ato që po bëhen keq dhe të japi alternativën e saj se si do të jetë ndryshe kur ajo të vinë në pushtet. Po. Por mënyrë tjetër për ta, sidomos në këto kushte, se vetëmja rrugë tjetër përveç kësaj është rruga e ankimit në gjykatë, në rast se do të jemi para një pakushtetueshmërie e tjerë. Por të gjithë dimë që sot jemi dhe pa gjykatë kushtetuese, kështu që dhe kjo rrugë është e mbyllur për momentin. Po. Por sigurisht që zgjidhja do të vijë dhe për fatësh e shpejt, sepse 25 prilli është në prag dhe zgjidhja është vota. Pra, detyra jonë është i bindim shqiptarët për atë që mazhëranca po bën keq dhe t'i bindim që në nesër do ta çojmë vendin në rrugën e duhur dhe zgjidhja është vota. E qartë. Njerëzit të binden për votën që duhet hedhin. Tani ka një gjë në raport me koalicionet, jemi përpara një veprimi të njanshëm. Jemi përpara një veprimi që nuk shkon me praktikat e mira ndërkombëtare, pra të ndryshimit të rregullave të lojës në prag të zgjedhjeve, janë rregulla ndërkombëtare të gjithë pranuara, dhe së dyti nuk shkon dhe me praktikën e mirë që dhe ne si shqiptar kemi krijuar ndër vite, sa herë kemi ndryshuar rregullat e lojës. Gjithmonë janë bërë me konsensus, gjithmonë janë bërë me mirëkuptim me palën kundërshtare, dhe është rasti vetëm, mund të them, në historinë e këtyre 30 viteve, që kaq në prag të zgjedhjeve ndryshon rregullt e lojës në mënyrë të njanshme dhe dukshëm, jo për të bërë më të mirën për votuesin dhe për shqiptarët, po për të bërë më të mirën në funksion të një partie të caktuar, qëllim të cilin edhe rilindasit nuk e fshehin, domethënë ka pasur deklarata të tyre publike që nga kryeministri dhe të tjerët, që e kanë shprehur se po bën ndryshime në favor të forcës tyre politike. Kam përpara se të kalojmë te kolegja, kam përshtypjen që kjo është një deklaratë sinqertë sepse fundja edhe ju kërkon një sistem që të jetë sa më i mirë për t'ju garantuar ju pushtetin, dhe nuk është mëkat. Nuk është mëkat, por është mëkat kur rregullat e lojës ndryshohen pa mirëkuptim dhe në prag të zgjedhjeve pa lënë kohë, sepse kemi të bëjmë shpeshherë kemi qejf të marrim shembuj nga sporti. Ndryshon në varësi të rregullave të lojës, ndryshon mënyra e stërvitjes. Ama nuk ka skuadër futbolli që e lë fushën bosh dhe e lë skuadrën tjetër vetëm aty. Jo, atëherë nuk ndryshojnë rregullat e lojës në mënyrë të njanshme dhe në prag të kampionatit. Jo, dhe nëse po them para skuadrës tjetër, besoj më kuptuat. Për të bërë sigurisht që ju në futboll nuk ka skuadër që e ka lënë skuadrën tjetër aty dhe vazhdon gola me futboll. Për atë kam përgjigje tjetër. Po për këtë që më pyetët, mund të jap këtë përgjigje. Janë rregulla ndërkombëtare të gjithë pranuara, nuk ndryshohen në prag të zgjedhjeve rregullat e lojës, nuk ndryshohen në mënyrë të njanshme dhe janë dhe rregulla kombëtare. Kemi një vazhdimësi tonën, kemi një zakon të mënyrës se si veprojmë në Shqipëri dhe tek e fundit demokracia është arti kompromisit. Në rast se nuk arrin dot të bësh kompromis, do të thotë që po vepron në mënyrë të njanshme dhe nuk është as pak demokratike. E qartë. Zoti Ristani, juve do t'jeni pjesë e listës së kandidatëve për deputet dhe në cilin qark do të kandidoni nëse po, dhe Kali Betejës me cilën do të shkoni në fushatën elektorale për t'i bindur shqiptarët ju votojnë, cili do t'jetë? Personalisht jam propozuar për të qenë kandidatur për deputet në disa qarqe të Shqipërisë dhe në disa degë Tiranës.
Do t'jem apo jo, do t'jetë vendimarje kryesisë së Partisë Demokratike. Sigurisht që unë jam në politikë dhe destinacioni ai është që t'jem pjesë përfaqësuese e zëri qytetar. Patjetër e shqiptarëve dhe e demokratëve. Por vendimarja përfundimtare i takon kryesisë së Partisë Demokratike dhe kjo fazë do të vi mbasi të mbarojnë fazat e tjera sipas përcaktimit që kemi bërë në udhëzimet e që kanë nxjerrë kryesia e Partisë Demokratike. Për sa i përket kalit betejës, unë besoj që është bërë tashmë prezent edhe nga leadershipi i Partisë Demokratike. Ne jemi të fokusuar tek gjendja e rëndë ekonomike që ka vendi. Kënzirja e Shqipërisë nga kjo gjendje e rëndë ekonomike, keni parasysh dhe dhënat e fundit që vinë nga institucionet ndërkombëtare, ku flitet për një recension që ka gati minus 9%. Nga ana tjetër, betejë pa tjetër është kundër krimit të organizuar dhe gjendjes vështirë të rendit dhe të sigurisë në Shqipëri, dhe pa tjetër realizimi aspiratës kombëtare të shqiptarëve për të qenë pjesë e Evropës Bashkuar, rrugëtim i cili për hir të së vërtetës është penguar nga rilindja në mënyrë të vazhdueshme që kur Partia Demokratike ishte në pushtet, ju mbani më në rastin e qytetarëve të Fierit, për të ardhur gjatë gjithë 8-vjeçarit që po mbyllet tashmë. Në rastin Rushdie. Nuk kanë të bëjnë me njëra tjetrën. Jo, në kuptimin se marrëdhënia e politikës me votën. Pyetja ishte, ose përgjigja ishte në funksion të rrugës së antarësimit të Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Dhe rruga e antarësimit, ne kemi pas tre kushte kur PD-ja ishte në pushtet, dhe u ndaluan që të realizoheshin, apo u penguan të realizoheshin nga rilindasit, për shkak të komisionerëve, të këshilltarëve të Fierit. Ju e mani mend sa e rëndom të ishte, dhe çarqëllimi madhor po pengonte me një problem të tillë të rëndom. Megjithatë, fakti është që nga tre kushtet shkuam në 15 dhe një nga kushtet që vazhdon të jetë kryesori dhe që është tashmë në tavolinën e politikës realizimi me konsensus i reformës zgjedhore, përsëri nuk po realizohet dhe kjo patjetër që do të pengoj dhe vazhdon të pengoj rrugtimin e Shqipërisë drejt BE-s. Pra, kali i betejës i Partisë Demokratike është Shqipëria një vend normal, Shqipëria një vend që zhvillohet ekonomikisht, Shqipëria me rendë siguri dhe Shqipëria në rrugën e antarësimit në Bashkimin Evropian. Zoti Ristani, i rikthemi përgjigje se lam pak evazive dhe ndoshta ngjall interes për teleshikuesit. Pra folëm për një skuadër e cila merr 11 lojtarët e saj, del nga fusha e bler dhe i thot skuadrës tjetër, porta është bosh, vazhdoni bëni gola sepse ne nuk kemi dakord me ju. Unë personalisht kam shprehur mendimin tim dhe mbasi kjo vendimarrje ka ndodhur dhe do të kisha preferuar që të mos e kishim bërë një veprim të tillë. Megjithatë, ai veprim ka patur një shpjegim të vetin pse u bë, sepse na duhej që patjetër të trishnim vëmendjen për atë që po ndodhte në Shqipëri tek partnerët dhe faktori ndërkombëtar, të cilët kemi pasur dyshimin e arsyeshëm se ishin të kompromentuar nga faktori vendas dhe nuk po shikoni se ç'po ndodhte realisht në Shqipëri. Dhe nëpërmjet një veprimi të tillë të fortë u detyruam të jepnim mesazhin e duhur për të thënë që demokracia në Shqipëri nuk po funksiononte. Pasojat e atij veprimi patjetër që na e kanë vështirësuar lojën drejt fitimit të zgjedhjeve, por unë besoj që shqiptarët tashmë e kanë kuptuar se ku është e keqja dhe ku duhet përqendrohen për një të ardhmë më të mirë në të nesmen. Doja një përgjigje shumë të drejtë për drejtë në lidhje me pyetjen e radhës zoti Ristani. Ju jeni dakord ose po thjet për ju personalisht? Ju e doni koalicionin me Lëvizjen Socialiste për Integrim duke parë një marrëdhënie të tensionuar, sigurisht në vitin 2017 zoti Basha bëri fushat edhe kundër LSI-s me cilën më pas do të bënte opozitën. Pra për ju personalisht është një koalicion apo hajde të bashkohemi kundër Ramës, nuk ka rëndësi kush është kë kemi për krah. Unë besoj që kjo është pjesë e lojës demokratike dhe mënyrën se si operojnë palët në një fushë parazgjedhore. Sigurisht që
do të kisha preferuar pa tjetër, pse jo që Partia Demokratike të garante e vetme, ta merte e vetme pushtetin, por nuk ka asgjë të keqe që forcat të kooperojnë, të bashkëpunojnë me njëra tjetrën, dhe të realizojnë qëllimin që janë nisur. Kini parasysh që këtu nuk bëhet fjalë për aleancën e qelbësirave që reklamuan rilindasit kur donin të rrëzonin Sali Berishën. Këtu bëhet fjalë për një aleancë politikanësh, ku pavarësisht divergjencave programore, bashkëpunojnë për të realizuar më të mirën. Dhe pavarësisht se nuk kemi të njëjtin program, nuk kemi të njëjtin ideologji, nuk i përkasim të njëjtës. Se kemi divergjenca. Po, divergjenca është divergjenca programore. Sigurisht. E njëjta gjë. Divergjenca ideologjike. Edhe politika nuk është turpas gabim se dy forca. Jo, se kam aty problemi është që nuk i përkasim të njëjtës familje. Po. Ata janë i përkasin familjes socialiste, ne jo. Rrezikon një fëmijë i dal nga familja, ne jemi të qendrës djathtë. Çështja është që në këto kushte dhe përballë kësaj të keqe dhe kështu po si zhvillohet loja politike në Shqipëri, është normale që politika të bashkëpunojë në funksion të një realizimi legjitim siç janë zgjedhjet. Kjo nuk ngjan me aleancën e qelbësirave, nuk ngjan me aleancën me Krimin. Kundryshon. Sepse e ka Lësia është ajo që ka qenë. Gjitha forcat politike janë ato. Po, por kini tani dallimi është mes jush dhe PS-s. Ajo thuaj për ju e patë se që ndodhi ma zjedhë 2013-ës, me qëfar ekipi rilindja erdi në pushtet? Erdi me kriminel në parlament, apo jo? Erdi me kriminel në pushtet lokal, apo jo? Dhe këto janë fakte, nuk është punë nëse po e the mund si kundër shtarë politikë. Dekriminalizimi i iniciuar nga ju, ka bërë kërdi në parlament. Pra, tregoj që ata u bashkëpunuan me krimin dhe në përmjet krimit realizuan fitoren. Ne nuk jemi të bashkëpunimit me krimi, ne jemi të bashkëpunimit politikë. Dhe në këtë rast, pavarësisht se sigurisht unë i përkas Partisë Demokratike dhe ajo rilindje edhe në pushtet bashkë me LSI-n. Pra, i sollën së bashku nëse mund ta quajmë kështu. Gjithë këto elementë negativ që ju përmend. Mua nuk më kanë rezultuar dësisë, më kanë rezultuar të rilindjes. Nuk ka rëndësi se kush i sjell, rëndësi ka kush i mbështet. Gjithsesi jemi në këto kushte që na duhet të mund të bashkojmë forcat politike kundër një të keqe që tashmë është kthyer në të keqe kombëtare. Zoti Ristani, do të rikthehem pas në kohë, ju prezantova si ish kryetar të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve dhe ju në fakt keni qenë në një periudhë e cila është ka qenë besoj e vështirë për vendin me dy ngërçe të mëdha, siç ka qenë viti 2009 kur zoti Rama thoshte hap kutit ose largohu teksa zoti Berisha mori mandatin e dytë dhe në vitin 2011 kur Rama nuk e mori dot mandatin e katërt si kryetar i Bashkisë së Tiranës, por zoti Basha mori mandatin e parë ndoshta duke ju akuzuar edhe ju. Në vetvete, pas kaq shumë vitesh kur ka ndryshuar kaq shumë gjëra, ju ndjeni ndonjë mëkat mbi supe gjatë kohës që keni drejtuar Komisionin Qendror të Zgjedhjeve? Unë kam pas fatin që veprimtaria ime, do më dhënë, jo vetëm ime, e gjithë komisionit, sepse unë isha një ndër, pamërësi se kryetari, isha një ndër antarët e komisionit. Përveç zërët Kosovrasti, i cili kam betur akoma atje. Jo, bëtë fjalë për antarët e komisionit. Zërët Kosovrasti ka qënë përfajsus i partisë. Përfajsus, po. Pra, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, pati fatin atë kohë që vendimet e ti u ankimuan. Dhe ka patur një kontrol nga drejtësia mbi vendimarrjen e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve. Pra gjykatat kanë gjykuar atë që kemi gjykuar ne. Për cilat e Dema thot i shkarkoi vetingu sepse ishin gjykata korruptuara. Dhe gjykatat kanë vendosur që unë flas për sistem, unë jam në sistem dhe dakor po. Vendimet e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve janë konfirmuar nga sistemi gjyqësor. Madje aq e vërtet është që vendimet tona kanë qenë të drejta, sa që mbasi ne kemi dhënë vendimet, ato janë bërë pjesë e ligjit. Pra, ka ndryshuar kodi zgjedhor. Për shembull, vota në kuti të gabuar sot është pjesë e ligjit. Vota në kuti të gabuar nuk ishte e shprehur tekstualisht në ligj në kohën që unë kam drejtuar zgjedhjet 2011-s. Unë bashkë me komisionin kemi vlerësuar që vota në kuti të gabuar është e vlefshme, për këtë jemi kontestuar dhe është bërë gjitha jo zalamahi, sot e këtë shprehur në ligj që vota në kutit gabuar është e vlefshme. Pra, kemi qenë avangard që dhe ligjit të ndryshoj ashtu si që ne e bëm në praktik faktikisht. Sepse
Vullneti i zgjedhjeve ishte futur në kuti dhe pavarësisht se ne menaxhonim Tiranën me 4 kuti, për zgjedhësi nuk ka të thotë se me sa kuti e menaxhon votën, ai ka bërë shënimin në votë dhe ka vënë shenjën atje ku do, pra tek ai që ka votuar. Pra, për të dhënë përgjigje pyetjes, nuk kam asnjë peng, i kam të konfirmuara vendimet nga gjyqësori dhe janë bërë më pas pjesë e ligjit se në, po bëj një paralelizëm midis dy kohëve. Zoti Meta thot, i thot sot Ramës hap listat ose ik, ndërsa në 2009 Rama i thot Berishës hap kutit ose largohu. Ka ndryshuar vetëm pozicionin pa personazhe dhe si nuk, dhe Shqipëria është e njëjta. Nuk kanë të njëjtin kuptim të dy gjërat. Nuk kanë të njëjtin kuptim. Në atë kohë procesi mbaroi, pra mos harrojmë që socialistët apo dhe demokratët i menaxhojnë zgjedhjet me komisionerë të propozuar prej tyre. Dhe bëhet fjalë për një trup prej 40.000 vetësh, ku 20.000 takojnë njerëz palë dhe 20.000 takojnë palës tjetër. Nuk ka patur asnjë kontestim nga të 20.000 komisionerët e socialistëve në atë kohë, se mbaj mend shumë mirë në 2010-ën. Dhe do të thënë të thuash që 20.000 komisionerët votat u dogjën, kutit nuk u hapën. Sepse ashtu e ka ligji. Ashtu e ka ligji. Mbaron procesi, ke pas të drejtën ti administrosh vetë me komisionerët e tu, ke pas të drejtën të ankohesh nëpërmjet të njerëzve të tu, qoftë në komisionet e qendrës votimit, qoftë në komisionet e nivelit të dytë. Është bërë gjithë kontrolli administrativ, ka mbaruar, është dhënë vendimi, është konfirmuar dhe nga gjykata, nuk ka më lojë pastaj që të kthehesh këtyre historive. Kështu që ajo ka ndodhur ashtu sepse ashtu ishte ligji në atë kohë dhe kjo nuk diskutohet. Për sa i përket hapjes listave, hapja e listave është një risi që është futur në procesin zgjedhor në Shqipëri. Unë personalisht kam objeksione ndaj listës hapur, por ka një problem që e them personalisht, sepse ka një problem që klasa politike u sol në mënyrë të tillë që la të kuptohej në votuesit shqiptar që lista e hapur do të ishte shpëtimi për të dalë nga kjo situatë dhe pasi vetë ata me sjelljen e tyre bindën votuesin shqiptar që lista e hapur është zgjidhja, e premtuan që do ta bënin dhe tani vinë dhe dalin kundra dhe nuk duan ta bëjnë dhe nxjerrin 1001 hyçkla për ta ngatruar dhe për ta se sa më të vështirë e bëjmë procesin, aq më i lehtë do të jetë për të manipuluar. Po. Sa më i thjeshtë dhe i qartë procesi, aq më mirë për të menaxhuar dhe për të kontrolluar edhe rezultati. Po. Migena, edhe nga një pyetje, po. Po, zoti Ristani, jeni tashmë 7 vite në opozitë si forcë politike, sigurisht që vitin e ardhshëm bëhen 8 dhe normalisht vini me bindjen se do të ketë një rotacion dhe një ndryshim të pushteteve në vitin e ardhshëm elektoral. Nëse kjo nuk ndodh, si do të reflektohen përgjegjësitë të partisë tuaj dhe kush do t'i marrë ato? Së pari, ne jemi të mobilizuar që t'i fitojmë zgjedhjet dhe jemi shpresë plot që do t'i fitojmë zgjedhjet. Jemi të fokusuar në punën tonë për ta bërë të mundur këtë gjë. Në të kundërt, sigurisht që administrimi i opozitës bëhet sipas rregullave që ka dhe edhe statuti dhe do të veprohet normalisht siç veprohet në çdo parti politike. Çfarë statuti për këtë rast? Po, atëherë statuti nuk ka gjën fakt të përcaktuar. Organet drejtuese të Partisë Demokratike ashtu si dhe partive të tjera janë marrin mandat me kozgjatje të caktuar kur vjen koha që bëhen votimet, zgjidhen më të mirët në rast se kanë marrë besimin e Kjo nuk kupton një dorëheqje të kryetarit të Partisë Demokratike? Dorëheqjet janë vullnet personal. Është njësoj si kur kryeministri dështon veprimtarinë e tij dhe është personale nëse jep dorëheqjen apo nuk jep dorëheqjen. Votimi vjen mas 4 vjetësh atëherë kur është koha për të votuar. Zotë Ristani, pyetja e fundit, ju vjen keq që Josefina Topallin nuk e keni në Partinë Demokratike? Unë do të kisha preferuar që jo vetëm zonja Topalli, po edhe një pjesë tjetër e kontribuesve ndër vitet të Partisë Demokratike të kishim qenë së bashku në betejën që kemi përpara. Por pastaj janë zgjedhje
individuale, mënyra se si ka marrë vendime ditë shqipi partisë. Un do të kisha preferuar të ishim së bashku. Ta koheni me zonën të Paullin kuptimin, keni inform, keni bashk bisedime, keni komunikime? Un jam i natyrë që kam marrëdhënie korrekt. Vështirë ti ti prish marrëdhëniet me me dikë dhe kam marrëdhënie normale, nuk është se takoj po. E keni ftuar në kuptimin për ta bindur dhe për të rikthyer që sidoqoftë Partia Demokratike është një familje e cila na do të bashkuar. Zonja do Palli është një personalitet në politikën shqiptare. Po. Dhe nuk kam qenun në jo, miqësisht, nuk ka ndonjë gjë të keqe. Atëherë sigurisht nuk ka asgjë të keqe. Vendimarrjet janë personale, un personalisht do doja të ishim së bashku. Faleminderit, faleminderit që ishim në studio. Faleminderit, Sotristan.